Komisioneri Shtetror i Zgjedhjeve Ilirian Ceribashi ka bërë të qartë se kushdo që ka votuar më shumë se një herë do të përballet me drejtsinë. Provat për shkeljet e ligjit do të mundësohen përmes të dhënave që do të dalin nga pajisjet e identifikimit elektronik të zgjedhësve. Komisioneri Shtetror i Zgjedhjeve Ilirian Ceribashi ka bërë të qartë se çdo kush që ka shënjuar gishtin më shumë se një herë në pajisjen e identifikimit elektronik ditën e zgjedhjeve do të hetohet. Tabloja do të jetë e qartë pas përpunimit të dhënave nga pajisjet e identifikimit biometrik. Ata të cilët për arsye të ndryshme kanë dashur ta provojnë për sport apo edhe për arsye të tjera të paligjshme e kanë vendosur gishtin disa herë në pajisje ose edhe në pajisje të ndryshme do të evidentojnë qartësisht edhe do të duhet që t'japin llogari përpara organeve kompetente. Nën komisioneri Jole Alba Pelingu pohoi se nëse do të identifikohen shkeljes të ligjit, materialet do të kalojnë tek organet e drejtësisë. Materiali i përcillet të prokurorisë nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe do të jetë më pas prokuroria që do ta hetojë dhe më pas gjykata për të thënë nëse e ka shkelur apo jo kodin zgjedhor, operatori apo votuesi, cili do qoftë. Kur i komisioneri Ceribashi ka hedhur poshtë pretendimet se përmes identifikimit elektronik dhe barkodit të fletës së votimit mund të identifikohet se për kë parti është votuar nga zgjedhësit. Raporti që prodhon pajisja mbi ata të cilët kanë votuar nuk i radhit votuesi sipas radhës së tyre të votimit, por është një radhitje, nuk ka radhitje, është random paraqitje atyre në raport. Në zgjedhjet e 25 prillit u zbatua për herë të parë identifikimi elektronik i zgjedhësve, duke vendosur në të gjitha qendrat e votimit pajisjet elektronike. Pas tre kallëzimeve të depozituara në SPAK, Partia Demokratike denoncon me emra personat që sipas saj u përfshin në masakrën elektorale të 25 prillit në qarkun e Durrësit. Partia Demokratike hedh akuza edhe ndaj SPAK-ut që sipas saj heshti dhe lejoi zbatimin e skemës kriminale për blerjen e votave. Partia Demokratike denoncon me emra se kush janë persona që sipas saj kanë qenë të përfshirë në masakren elektorale të 25 prillit në qarkun e Durrësit. Deputeti i zgjedhur Belind Kolliçi tha se në 25 prill kjo skemë kriminale ofronte deri në 1000 euro për familje. Akuza u ngritën edhe ndaj SPA, ku Partia Demokratike akuzon këtë institucion për mosnisje të hetimeve, ndonse depozitoi tre kallëzime para zgjedhjeve. Në krye qëndron drejtori operatorit të shpërndarjes Ardian Çela dhe deputetët Lefter Koka, Jurgis Qyrbja, Raman Raja, si dhe kryetari Bashkisë së Krujës Artur Bushi. Kjo strukturë e re e drejtësisë heshti dhe pas kallëzimit të tretë për të njëjtën band që blinte vota në të gjithë qarkun e Durrësit. Në listën e përpiluar nga Partia Demokratike në skemën kriminale janë përfshirë mbi 70 përfaqësues të Partisë Socialiste, drejtues të administratës qendrore dhe lokale, por edhe persona me precedent penal. Në shijak, skema kriminale e shpërndarjes parave për blerjen e votës është zbatuar përmes Altin Hajrit, aktualisht i shpallur në kërkim për vrasje. Deputeti socialist Jurgis Qyrbja dhe Durim Keçi, i dënuar në Itali për disa vepra të rënda penale, blerja e votës në zonën e spitalës në Durrës është mbuluar nga Arbër Koka, djali deputetit Partisë Socialiste Lefter Koka. A i bashkëvepron me Gentian Thartorin, Roni Shqopën, Feta Mataj dhe Emiliano Lakon, persona me precedent kriminal. Në Kruj, Thuman dhe Fushkruj është aktivizuar banda e fisit Raja, me në krye Xhelal Rajan. Lëvizja Socialiste për Integrimi ka kërkuar Komisionit Shtetror të Zgjedhjeve pamjet filmike të procesit të numërimit për disa KZZ, ku sipas saj janë vrejtur shkeljet e rënda. Lëse i thotë se marja e pamjave po vonohet, ndërkohë që kërkon nga SPAK nisjen e hetimeve. Duam të përmendim faktin se ka patur vonesa në vendosje në dispozicion të pamjeve filmike për KZZ-t numër 66 në Berat, 25 në Shijak dhe 70 në Maliq. Akoma dhe më shumë rëndohet situata për KZZ-n numër 47 në Elbasan, ku edhe në ditën që po flasim, 10 ditë pas procesit zgjedhor, ende nuk na janë vënë në dispozicion pamjet filmike të procesit të numërimit. Madje, në informacionet tona, deri para ditën e ditës së sotme, edhe Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve ende nuk është pajisur me këto pamje filmike. I bëjmë thirrje Prokurorisë së Posaçme Antikorrupsion të nisë menjëherë hetimin
për arsyen e vonesës së dorëzimit të pamjeve filmike, të cilat sipas ligjit duhet i vendosen pa vonesë në dispozicion çdo subjekti politik të interesuar.